Teksa presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić të premten e kaluar kërkoi nga kryeministri Albin Kurti dhe bashkësia ndërkombëtare që në veri të kthehet gjendja më parshme dhe po ashtu kërkoi themelimin urgjent të asociacionit, pa të cilin si shtha ai s'ka bisedime. Deputetja konservatore në Britaninë e Madhe Alicia Cairns bëri thirrje që qeveria e Mbretërisë Bashkuar të fokusohet urgjentisht në Ballkan. Sipas saj, Aleksandar Vučić po përdor taktikën e Vladimir Putinit, duke shpallur plane për aneksimin e veriut të Kosovës, duke kujtuar gjithashtu se ka kaluar gati një vit nga sulmi në Banjska dhe Bashkimi Evropian akoma nuk ka sankcionuar Serbin. Pas deklaratave të presidentit Vučić, qeveria e Mbretërisë së Bashkuar duhet fokusohet urgjentisht e Ballkani. Gati një vit pas sulmit në Banjsk ende nuk ka drejtësi dhe pavarësisht përfshirjes së shtetit serb, ende nuk ka sankcione nga Bashkimi Evropian. Ka vetëm marrëveshje për litiumin dhe avionët. Vučić po ndjek strategjinë e Putinit, duke shpallur plane për aneksimin e veriut të Kosovës. Por Kosova është një shtet sovran. Ballkani duhet largohet nga pikpamja sektare. Njerëzit e Kosovës së Veriut dhe serbët e Kosovës meritojnë më shumë, jo të përdoren si pengje dhe gur shau në ambicjet irredentiste, ka theksuar deputetja britanike në reagimin e saj.